Zoti Prenga, atëherë për ta nisur me këtë moment delikat kur deklaratat për kapacitete raketore mund të ndryshojnë balancat e sigurisë globale dhe nga ana tjetër çdo informacion i pakonfirmuar merr edhe një peshë të jashtëzakonshme. Mendoni se po përballemi ndoshta me një kërcënim real apo nga ana tjetër me një luftë nervash dhe propagandë? Unë mendoj se të dyja janë paralelisht, aspekti i propagandës një dhe aspekti kërcënues janë paralelisht edhe lëvizin e zhvillohen, por asnjëherë dhe për asnjë çast nuk mund të themi se rreziku tashmë është kaluar. Rreziku ka qenë, është dhe do të mbetet për sa kohë vendet si individualisht, ashtu dhe të përfshira në struktura ndërkombëtare mendojnë gjithmonë dhe harxhojnë shuma kolosale financiare për të rritur kapacitetet tyre operacionale, si ato mbrojtëse, ashtu edhe ato goditëse. Marrë në këtë kontekst e parë nga ky këndvështrimi, nuk mund të konfirmojmë, askush nuk mund të thotë se rreziku ka kaluar dhe rreziku nuk ekziston. Siç paralelisht është edhe një nga kolonat kryesore të përplasjes në konflikte, a cilat do qofshin ato, pjesa e propagandës që i mëshohet jashtëzakonisht shumë për të inkurajuar të vetët dhe për të dekurajuar palën kundërshtare me të cilët përplaset. Ka qenë, është dhe do të mbetet një nga pjesët kryesore të zhvillimit të konflikteve, po të kthehemi pas edhe në të retrospektivë dhe shikojmë çfarë është zhvilluar, çfarë është shkruar dhe si kanë ardhur situatat deri në ditët e sotme, dhe kjo do të jetë edhe në të tashmen, nuk mund të thotë askush se nuk do të jetë edhe në të ardhmen. Është një nga taktikat e përdorura që ka patur efektet e veta, po të shikojmë edhe ne sot në rrjetet sociale, që tashmë teknologjia është zhvilluar me aq hapa vegan, sa na ka bërë të gjithëve të varur dhe duam s'duam ne jemi të lidhur dhe nganjëherë lajmi i rrem ose fake news-i lëviz 6 herë më shpejt se sa lajmi i vërtet. Marrë e parë nga ky këndvështrimi, jam i bindur që edhe ajo ka efektet e veta. Zoti Prenga, pretendimet për raketa që mund të godasin kryeqytetet europiane sigurisht rrisin këtu edhe ndjeshëm nivelin e alarmit në kontinent. Sa e përgatitur është Europa për një skenar të tillë si kërcënim? Pavarësisht deklarimeve zyrtare dhe qëndrimeve zyrtare nëpërmjet deklaratave nga liderët, cilët do qofshin këta, kjo është dhe ekziston dhe rreziku ka qenë, është dhe do të jetë, si mund themi, permanent, pasi vendet posedojnë këtë lloj armatimi dhe po përpiqen të marrin dhe të posedojnë edhe lloj të tjera deri tek mbushet bërthamore, për ta patur jo më shumë si sulm ose mjet sulmi, por më shumë si një mjet sigurie dhe garancie që nga të tjerët mos sulmohet. Evropa dhe vendet e tjera e kanë marrë në konsiderat, e kanë vlerësuar, e kanë përfshirë në strategjinë e tyre të sigurisë dhe strukturat ndërkombëtare siç është NATO-ja dhe të tjerat. Jam i bindur që në doktrinat e tyre e kanë përfshirë dhe e studiojnë për të parë rastet dhe variantet e mundshme për të parë skenareve që mund të jenë nga ai më i lehti e deri tek ai më i komplikuari në raport me to për të marrë masat e nevojshme për t'u përgjigjur një situate të tillë. Të gjitha vendet kanë kapacitete të nevojshme, nuk flas vendet e vogla si Shqipëria, por në përgjithësi vendet e zhvilluara kanë menduar dhe vazhdojnë të mendojnë dhe kanë kapacitetet e tyre edhe si vende, por edhe në kuadrin e Aleancës së Atlantikut të Veriut, kanë detyrimet e tyre të përcaktuara dhe ato gjithmonë si nga Komiteti Politik, ashtu dhe Komiteti Ushtarak i NATO-s, përcaktojnë detyrimet dhe kapacitetet e nevojshme në dispozicion të NATO-s në rast nevoje për të reaguar, dhe të gjitha këto e kanë treguar tashmë edhe në raketat që kanë hedhur Irani, po e marrim në këtë kontekst, drejt Turqisë apo drejt Qipros, të cilat janë zbuluar, interceptuar, shoqëruar dhe asgjësuar përpara se ato të arrijnë objektivin për të cilin ishin nisur. E qartë. Por zoti Prenga, mendoni se jemi tashmë në prag të një gare të re armatimesh në shkallë ndërkombëtare? Unë tashmë pjesa e mendimit mendoj se e ka kaluar, si mund të themi, aktualitetin. Tashmë jemi fuqimisht të inkuadruar në garën e një armatimi të pakufizuar, do thosha, me të gjithë forcën e vendeve dhe të balancave, si mund themi, perëndim-lindje, se kjo ka qenë është dhe do të jetë ajo pjesa e përballjes dhe e përplasjeve historike, pastaj vendet që përbëjnë njërën pjesë apo tjetrën me lëvizje të vogla do dinë të pozicionohen aty ku ju takon. Kjo thjesht për një moment të caktuar ka patur një rënie, që nga rënia e murit të Berlinit ose perdes së hekurt dhe tashmë janë zgjuar të gjithë në një mënyrë apo në një tjetër me ose pa dëshirë dhe e kanë marrë seriozisht dhe po investojnë industria ushtarake e të gjitha vendeve sot për sot është në plan të parë dhe prioritet për të gjithë vendet e botës. Flas gjithmonë për ato që përfshin sa më afër, pa përjashtuar dhe të gjitha vendet e tjera që kanë qenë në konflikte të vazhdueshme. Zoti Prenga, a synojnë tashmë këto deklarata ndoshta të paralajmërojnë botën apo të legjitimojnë ndoshta edhe veprime në të ardhmen dhe a duhet që vendet perëndimore të veprojnë që tani apo të presin ndoshta edhe konfirmim të plotë të këtyre deklaratave dhe kërcënimeve? Unë mendoj se vendet evropiane kanë filluar. Lëvizja e parë ka qenë në vitin 2000, mos gabohem, 16 apo 17, kur presidenti Trump erdhi për herë të parë në zyrën ovale dhe në samitin e Walesit, në samitin e NATO-s të Walesit, ju ka kërkuar të gjitha vendeve anëtare që të rrisin përqindjen e buxhetit për mbrojtjen, pra të kapin shifrën 2%. Në mandatin e dytë që erdhi në zyrën ovale, ju kërkoi që të kalonte në 5% dhe deri në vitin 2035 të çdo vend anëtar i NATO-s të arrinte kuotën 5% të buxhetit nga buxheti i shtetit për buxhetin e mbrojtjes. Dhe tashmë një pjesë e këtyre vendeve që e shikojnë veten të rrezikuar, të kërcënuar, siç është Polonia apo shumë vende të tjera që i kanë edhe kapacitetet e nevojshme, e kanë kapur shifrën 5%. Kurse vendet e tjera që janë më të distancuara, më jashtë, si mund themi, spektrit të rrezikut, ata detyrimisht që do të mendojnë gradualisht për të rritur kapacitetet operacionale, mbrojtëse dhe në një farë mënyre do thosha edhe ato të cilat i mbajnë për mbrojtje, për siguri, por mund të përdoren edhe për mësymjen. Sa afër është bota, zoti Prenga, me një përshkallëzim që ndoshta mund të prek drejtpërdrejt Europën? Unë mendoj që Evropa tashmë është e prekur në mënyrë të drejtpërdrejtë apo indirekte, është e prekur për sa kohë bazat amerikane kudo që janë, janë vënë në dispozicion, por kanë kontributet e tyre pa çka se çfarë deklarohet nëpërmjet liderëve të tyre politik, sepse duhen të ruajnë balancën dhe ekuilibret mes mbështetësve që kanë në vendin e tyre dhe kanë hall mos të humbasin përkrahjen dhe mes detyrimeve që kanë për NATO-n. Jam i bindur që vendet e fuqishme siç është Gjermania, Franca, Mbretëria e Bashkuar, tashmë janë prezent, pa çka se jo me fuqinë e duhur dhe jo të deklaruar, por janë prezent nëpërmjet ajrit dhe detit në mbështetje të situatës që është krijuar në Lindjen e Mesme ose më saktë mes Izrael, Shtetet e Bashkuara dhe Iranit. Detyrimisht që edhe vendet e rajonit janë të përfshira, por nuk kanë reaguar për hir të marrëdhënieve dhe të fqinjësisë e miqësisë që kanë patur me Iranin dhe detyrimisht ato janë të dënuara që të bashkëjetojnë me njëra tjetrën në atë rajon, detyrimisht që shprehen të kujdesshëm dhe nuk kanë se si në një farë mënyre po i referohem shpresës shprehjes së Erdoganit që tha nuk mundet ne bashkë me Iranin të përgjakim vëllazërinë shekullore. E qartë. Zoti Prenga, nga ana tjetër mendoni se po e përdor Irani fuqinë e tij raketore ndoshta si një kartë negociuese në skenën globale, pasi historia ka treguar se shpesh kapacitetet ushtarake përdoren ndoshta si një mjet ndikimi politik, por edhe diplomatik. Jo vetëm kapacitetet, po çdo mundësi që ka shteti me për t'u ulur në tavolinë dhe për të realizuar synimet e veta, quhen dhe përdoren si mjete presioni dhe cilido vend, ngado që historia na ka mësuar, e ka përdorur me kujdes në fushën e diplomacisë së pari, në fushën e negociatave dhe të bashkëbisedimeve, po kur ato nuk kanë qenë të suksesshme, atëherë janë përdorur edhe nëpërmjet asaj që quhet luftë ose konflikt, Më saktë, realizimi i qëllimeve politike, por tashmë jo me bisedime, por nëpërmjet dhunës ushtarake. Pra me mjete të, me mjete të tjera siç Clausewitz e pat përcaktuar. Qartë. Nga ana tjetër, ultimatumi i vendosur nga presidenti i SHBA-së, Donald Trump, zoti Prenga ndaj Iranit brenda 48 orëve për hapjen e ngushticës së Hormuzit, tregon nga njëra anë presion maksimal në një afat të shkurtër. Mendoni se kjo është një strategji realiste apo thjesht nga ana tjetër kemi një lojë të rrezikshme të presionit politik? Unë do thosha që analizën më të saktë edhe perfekte, të paktën deri tani që unë kam patur mundësi të njoh, është analiza që i ka bërë me një letër të hapur që është drejtuar popullit amerikan ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në dy mandate Bill Clinton. Analiza më e saktë, më e detajuar, duke marrë edhe skenarët e mundshëm, i e ka bërë dhe unë do tashmë ai vendim është marrë, por mënyra se si është marrë, mënyra se si paraqitet e njihet opinioni publik, i gjerë publik, dhe efektet që mund të ketë në të treja skenaret që ai përcakton, fatkeqësisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës në arenën ndërkombëtare, jo drejtpërsëdrejti në përplasje, do dalin të humbur. Kështu që ultimatume të tilla do thosha kanë nganjëherë më shumë efekt negativ se sa pozitiv. Menjëherë pas deklaratës që bëri presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Trump, ka dalë presidenti i Iranit dhe tha që ngushtica e Hormuzit është e hapur për të gjithë miqtë, është jo funksionale vetëm për armiqtë e Iranit. Këtu nënkuptonte që çdo gjë mund të kalojë, por duke bashkëpunuar me Iranin për të përcaktuar rrugët dhe drejtimet e lëvizjes së anijeve tregtare për të kaluar pa qenë nën rrezik dhe të goditura. Këtu bëhet fjalë që edhe ato mina ujore që Irani ka vendosur, por edhe gjithë arsenalin tjetër që ka në gjir në pjesën lindore të ngushticës, i ka të kontrolluara dhe çdo gjë duhet mbajtur në bashkëpunim me Iranin, ata përfitojnë prej kësaj, detyrimisht që përveç detyrimit për të ulur në bisedime por edhe për të parë që fuqinë ose kapacitetin për ta ruajtur apo për të lejuar transportin e ka Irani, natyrisht këtu bëhet fjalë pastaj edhe për aspekt ekonomik që ka një taksë për kalimin në këtë ngushticë, për të marrë sigurinë do paguash një taksë. Pra, do të them që ajo nuk është 100% e bllokuar, pavarësisht rënies së sasisë së transportit të anijeve të transportit nga kur ka qenë situata para se të fillonte konflikti ose operacioni luftarak me periudhën e tanishme. Përsëri ka dhe ka patur çdo kohë, pavarësisht se janë edhe goditur disa anije kur ato nuk kanë zbatuar rregullat që Irani ka vendosur. Detyrimisht që si pjesën e si më thej kontrollit ajror dhe atë detar, edhe mbi Iran në përqindje të lartë e kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli, por kjo nuk mund të sigurojë asnjë nga anijet tregtare që kalojnë nëpër këtë ngushticë, pasi mënyrat e të vepruarit, jo nga forcat e armatosura iraniane, por nga Garda Revolucionare e Iranit dhe të gjithë strukturat që janë në vartësi të saj, askush nuk mund të thotë që ka një siguri sepse një motoskaf me një ose dy mina detare ujore mund në çdo kohë të dalë nga çdo pjesë e një tuneli të vogël që mund të ruhet në pjesën lindore të ngushticës së Hormuzit nga ana iraniane dhe mund të godasë anijet tregtare, këtu nuk bëhet fjalë për anijet luftarake sepse ato përveç mbrojtjes të largët kanë dhe mbrojtjen rrethore dhe mbrojtjen e afërt të tyre dhe nuk kanë rrezikshmëri. Kështu që në këto kushte në një përqindje të lartë siguria nëpërmjet Iranit. Po mbase këtu me këtë deklaratë që presidenti Trump ka hedhur dhe i ka vënë një afat kohor deri ditën e hënë, deri ditë 24, deri 24 në mesnatë rreth 24-s, do të thotë që kjo është pastaj pjesa për të shtuar presionin dhe për të ushtruar presion më shumë mbi Iranin dhe për të krijuar një mundësi që ata të tërhiqen ose të pranojnë të ulen në një tavolinë bisedimesh për të nënshkruar një marrëveshje. Natyrisht sepse unë nuk e kuptoj edhe asnjëri në përgjithësi nuk mund ta kuptoj se çfarë ndryshoi brenda 24 orëve kur presidenti Trump deklaroi që po shkojmë drejt mbylljes e përfundimit dhe pa bërë 24 orë kohë, jep një ultimatum të tillë që nuk shkojnë të dyja këto komente apo deklarata. Gjithsesi bota është mësuar tashmë edhe me deklaratat që vetë presidenti i jep dhe me, si mund të themi, pa parashikueshmërinë e qëndrimeve dhe deklaratave që ai mban. Zoti Prenga, nga ana tjetër, sa të përgatitur janë aleatët për një operacion të shpejtë dhe efektiv në këtë zonë të tensionuar, siç është ngushtica e Hormuzit? Unë besoj që deri tani nuk besoj nuk do të arrihet në pjesën e bashkimit të pjesës tjetër të aleancës me Shtetet e Bashkuara dhe Izraelin për t'u bërë pjesë reale në konflikt. Ato gjashtë vendet e NATO-s që kanë bërë një deklaratë, kanë shkruar, nënshkruar një deklaratë, ata mendoj se do të jetë faza e dytë në të cilën ata mund të futen për të siguruar ngushticën e Hormuzit. Pra pa prezencën ndoshta të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, meqë nuk kanë marrë pjesë drejtpërsëdrejti, kjo mund të jetë mënyra që do t'i takojë bisedimeve kur tulen diplomatike dhe kush do ta kontrollojë dhe si do të realizohet kontrolli dhe siguria e lëvizjes së anijeve të transportit dhe jo vetëm në gjirin në ngushticën e Hormuzit. Dhe kjo besoj do të jetë faza e dytë. Nuk besoj që do të futen këto vende drejtpërsëdrejti në goditje apo në operacione luftarake qoftë në gjirin e Hormuzit e aq më keq në thellësi të Iranit. Sa e qëndrueshme është, zoti Prenga, ekonomia globale në një situatë të tillë? Mm, është tepër e vështirë dhe ata ekonomistët apo analistët apo si mund të themi shkencëtarët që kanë bërë çdo lloj analize për të parashikuar, është tepër e vështirë që të mund të parashikosh në detaje se çfarë mund të ndodhë në një goditje të tillë dhe në një zgjatje të këtij operacioni luftarak apo konflikti mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Izraelit dhe Iranit. Aty tashmë dihet se çfarë kapaciteti ka për botën energjia, siç është ajo me nëpërmjet naftës, gazit dhe shumë nënprodukteve të tjera. Gjithçka është e lidhur mendoj unë dhe po qe se do të zgjasë, parashikohet që të mund të shkojë situata më e vështirë se sa në vitet 70, kur tashmë ajo ka ngelur në analet e historisë si kriza më e rëndë që ka kaluar bota. Po qe se zgjat, do thosha që duke marrë për bazë mendimet e ekspertëve, të analistëve, të ekonomistëve, do thosha që mund mund të vejë edhe më e keq situata se sa në vitet 70. Pasi, pasi gjithçka, në mënyrë të drejtpërdrejtë apo indirekte tashmë i ka dhënë efektet, do thosha në të gjitha kontinentet, për sa i përket rritjes së çmimeve në mënyrë galopante. Nëse mendojmë para fillimit të krizës ka qenë 54 dollar një barel naftë, sot ka vajt me vajti kapi 114, në 97, po është mi thënë rreth 100-ës, do të thotë më shumë se sa 100% rritja. E qartë. Mirë, zoti Prenga, për të mbyllur, ndërkaq, mendoni se ka ndonjë plan real për të parandaluar të gjithë eskalimin e një konflikti që mund të ketë nga ana tjetër dhe pasoja globale? Unë mendoj se plane ka, por vështirësia dhe problematika e komplikacioni qëndron në atë se sa do të jenë të aftë për t'i zbatuar këto plane sipas atyre që kanë menduar dhe kanë planizuar përpara se të fillonte operacioni luftarak. Është e vështirë për të thënë se sa ato do të zbatohen, pasi situatat ndryshojnë aq.